Maestro i thot Kiarës se e ke mërzitur shumë këtë çunin, ndërko Kiara shprehet edhe ai më ka mërzitur mua. Ndërko ai shprehet sërish Luizi duke thënë, s'ke fajti shikërë në dashurime të, është e mirë dreqi. Ndërko, Luizi, duket që tashmë Luizi ka vendosur të distancohet nga Kiara për faktin e vetëm, sepse jo çdo gjë shkon ashtu siç duhet dhe ai ka dashur të respektoj privatsinë e saj dhe vendimet që ajo ka dashur të jap disa ditë më parë.